Sezoni veror ka nisur me ritme pozitive për sektorin hotelerisë në Shkodër. Menaxherja Hotel Golden Palace Dona Ajdari shprehet se këtë vit është vënë re një rritje e prenotimeve, ndërsa fluksi turistëve mbetet i lartë. Sipas saj, rezervimet kanë qenë të kënaqshme që në fillim të sezonit, ndërsa pritshmëritë për muajt korrik dhe gusht janë edhe më të larta. Ky sezon në fakt ka nisur shumë mirë, mjaft mirë. Sezoni ka filluar që nga marsi dhe çdo ditë duke ofruar vera pritet fluks edhe më i madh. Këtë vit ka një rritje në krahasim me vitet e tjera, edhe duke krahasuar edhe me vitin e kaluar. Po marrim shumë rezervime, sidomos për periudhën qershori që ishim këtë muaj, korrik, gusht edhe në shtatori. Në fakt prenotimet ne i marrim që një vit më përpara, që nga fundi i vitit 2025 për 2026. Por vazhdimisht për shembull me platformat siç janë Booking, nëpërmjet emailit e tjerë i marrim çdo ditë. Por që normalisht rezervimet më të mëdha i marrim për periudhën e verës. Menaxherja thekson se pjesa më e madhe e vizitorëve janë turistë të huaj nga shtete të ndryshme të Europës, të cilët zgjedhin Shkodrën për natyren, historinë dhe atraksione turistike. Krahas tyre, Hotel Golden Palace mirëpret edhe turistë shqiptar nga qytete të ndryshme të vendit, të cilët e kanë kthyer Shkodrën në një nga destinacionet e preferuara për pushime dhe fundjava. Në fakt, për pjesën më të madhe ne punojmë me turistë të huaj nga vende ndryshme, siç janë Italia, Gjermania, Hollanda, Britania, Izraeli, Turqia, nga vende ndryshme por kena edhe turistë nga vende të fshinje, Malezi, Kosova, normalisht edhe nga Shqipëria, që udhtojnë nga qytete të tjera dhe vinë këtu. Stafi Hotel Golden Palace është angazhuar maksimalisht për të përballuar fluksin e sezonit, me synimin për të ofruar të gjithë vizitorëve një shërbim cilësor dhe një eksperiencë sa më të mirë gjatë qëndrimit të tyre. Sezoni veror në Hotel Golden Palace pritet të vijojë me ritme të mira, duke konfirmuar interesin në rritje të turistëve për të vizituar qytetin e Shkodrës.